vizit në konferencën e ambasadorëve në Londër, vendimi së cilës që shpalla principatës shqiptare sovrani nga Perëndia Osmane, në përgjigje me komisionin ndërkombëtar të kontrollit dhe lëndja e gjysmës së territorëve të shtetit të përsa formuar jashtë kufive të administrative, për shkak se kombi shqiptar ishte i rrezikuar nga vendet fshinje sepse kishte një objekt të madhe gjeografike dhe strategjike. Shqiptarët ishin paq të interesosa dhe edhe popujt e tjerë të shtikur të Ballkanit për të çliruar nga zgjedhja osmane. Përfaqësuesit e tyre bën përshpjegje për të lidhur me fshinjet në luftën e parë e përbashkët kundër osmanëve. Për këtë përpjekje dështohen për faj të kreveve të Aleancës Balkanike, të cilët nuk dëshironin të ngrishin shqiptarët si pa më të drejta të barabarta në këtë aleancë, sepse ishin marrë vesh në mjetë tire për coptimin e Shqipërisë. Prandaj shqiptarët nuk hinë në një aleancë kreve se së cilët signojnë që i përdorin ata si mish për që të qëndë në luftë kundër Perandorisë Osmane. Pjesëmarrja shqiptarëve në këtë aleancë po omejohej zyrtarisht të drejtat e tyre do të ishin jo vetvrasje. Fillojmë me klasën e parë. Isma Salija me kryesin. Yeah.
Dëmtori, Islam Sadehi me poezinis të del Dëmtori, Davut Zënori me poezinis të del Dëmtori, Besmira Ali me poezinis të del Dëmtori dhe Erma Zënori me poezin Kukjezi. Trup
Я в Европе, он не рожи пари, он не рожи пари, он не рожи пари, я в деке я ли.
Anita Sinani, sim, a veia de Sineta Saliti. Vesta e date, në tokë është qipëtare, në jug të Shqipëris, në nishtetet në torë, në fush në torë, një smaj qipari, së bashku me shok, griti flamurit të bashkuar forë, aty për vetimi, të gjithë një shqitorë, në troje qipëtare, në jenën vetër të zonë, kjo dit e bukur, ka hyrë në histori, është dit e nukur, në Kosovë e Shqipëris. Demon!
ia. Ia mă se ai de dujon luri, ia și pagă nu bală tu vrea muri. Tu la ce că nu și fri, puneam riona de tivi. Și bărei de jo șafal, tu ca nână mă te vază. Ia brășeva nână moi, nu cum mult mă te duroi. Ia vrea muri cu ce zi, să-i toc mă norobări. E da și nu și fri, ia de ne porosi. Tu fai la gamă gitară, nu te tiești margaritară. Să-ți dau o șansă de pe, mă șoc de tine, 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 mă ș
Nuk është qitja si e kalon, nuk mi afta ka të ratari, të trejkom shpik të atrioni, po e tjerë është harra, shqipja jona në mund. Vedim Parizi me poeziti za të shenë në shtori, Tritona Gushi me poeziti za të shenë në shtori, Anisa Abdi me poeziti, Urimi Shqimëri, Dashmir Ali me poeziti za të shenë në shtori, dhe Fiona Selimi me poeziti të shenë. Në tori kun që njëris, dip tri pun ki pavarësis. Nga balkoni e smajbeu, hapi drita t'i lishko t'jevu. Vestën bashko mbi Shqipëtar, nga pilati në t'ivar. Nga saranda në tërpoj, i smajbeu këllim e goj. Shqipëria të naron. Nga muri kun që Shqipëris, është simboli i liris. Nga të arminjak të arbëris, marigone e ka qëndis. Në shdo fest të përvjetor, një dhe kombi arbëror. Me 28 në tor, vestën bashkë që njëris në blor. Të gjallë i bje i së dhe
se gjallë në sotës për Shqipërinë, jo për dyrë. Do krahi isha eroj, s'ka njëftuar me anëtoj, këtë vetë për të mbërtu nga armi që pandohu. Një pas një heroj që zë, vesh të manë në Skënderbej, ti të tjere që janë me lartë pavarësi në Vlorë e kanë shpatë. La kuj me një rizma i qemali, bacërisi, për në kaj, janë të gjallë e për në plesi, janë mulluve, për në plesi. 101 vjet që e Shqipëria, për në shekull për pavarësia, këmë prebreta që të zorë bashkë me Shqipën të turonë. Thank you.
dëruar të prane ishë me ka që përfëndojmë manifestimin, i përimderojmë për prezencën tuaj, miru pafshim në manifestime tjera.